Largimi ish lideri të Partisë Demokratike të Shqipërisë Sali Berisha nga pasardhësit i Lulzim Basha nuk kaloi pa u komentuar edhe në Kosovë, të turpshëm e cilsoi analisti Milaim Zeka veprimin e kreut të Partisë Demokratike. Un e marr dhe e mbështes këtë vendim, por duke mos dashur që të jem kundër Amerikës, por edhe kundër babait tim politik, i cili ka ndërtu komplet karrierën time politike dhe ekonomike, sepse mbi karrierën politike që ndërtoi Sali Berisha, Lulzim Basha ka bërë miliona, ka fitu miliona, un jap dorëheqje nga posti i kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dhe në këtë rast, do të ngelej në ndërgjegjen e Sali Berishës për të dhënë apo për të mos dhënë dorëheqje. Ndryshe, mendon analisti Adrian Çollaku, për të cilin një vendim i tillë ishte i pritshëm pas shpalljes non grata të Sali Berishës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që zoti Basha s'ka pas gjë tjetër, ose që ta largoj zotin Berisha, ose që të largohet vetë nga PD-ja. Pra në mesin e këtyre dy opsione, pra kë ka zgjedhë opsionin e përjashtimit të zotit Berisha. Ne e dim që ndikimi amerikan është shumë i madh dhe një kërkesë e tyre natyrisht që do të jetë problematike për këndo që ta refuzoj. Ish presidenti dhe ish kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, të njëjtën pas kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës u largua nga grupi parlamentar me vendim të kreut aktual të partisë, Lulzim Basha, vendim ky që nga shumë zyrtarë të lartë të Partisë Demokratike u kundërshtua.